secili prej nesh, edhe të gjithë bashkë jemi të vetëdijshëm për rëndësinë e protestës sonë, për rëndësinë e qëndrimit tonë kundër këtyre marrëveshjeve, sepse jemi të vetëdijshëm për rreziqet dhe dëmet që këto marrëveshje sjellin në Republikën e Kosovës. Dhe si tilla, nga kjo situatë ka vetëm një rrugdalje, e ajo është që të anulohen këto marrëveshje. Nëse qeveria e Republikës së Kosovës, Isa Mustafa si kryeministri që po i thot vetes, po ashtu edhe ministri i punëve të jashtme, Hashim Thaçi, nuk janë të gatshëm që të reflektojnë se si ta mbrojnë Republikën e Kosovës, atëherë natyrisht që i takon forcave progresive, i takon qytetarëve të Kosovës që të vëhen në mbrojtje të kësaj republike. Qëndrimi ynë është ky, ky propozim i këtij ka pas kuptim me 26 gusht, pra një ditë pas nënshkrimit marrëveshjeve dëmshme për venin, ende pa ndohë gjitha ato që ka ndohë. Në ditën e sotme, ky propozim është i thatë, pra është jo përmbajtësor, është formë vetëm, edhe ne këtu nuk pranojmë takim të tillë, pra opozita, për ndryshe, ne kemi një propozim prapa për kryeministin, propozimi është i thjeshtë, anulimi i dy marrëveshjeve që janë kundërshtu, edhe lirimi gjitha tyreve që janë arrestu apo janë trajtu për shkak se i kanë kundërshtu këto marrëveshje. Shizë rasin që të aftoj zëti Mustafa dhe të tjere që të sidhen masërjes në rëthanat politike të zëtimi dhe më dojnë seriosisht për hapat në shërbim në pijin e vendit. Kjo rrugë, si që thanë, është një ftesë e thatë, jo serioze, në kohën kur ne deputetet i kemi në përburgjët, në kohën kur ne nuk shumë asë një hapë, dhe nuk shumë asë në atë letër, në asë një hapë, reflektimit të qeverisë, kjo është një ftesë më tepër formale, e shtyrë si duket mas 4 muajve nga dikush tjetër, se sa që është një ftesë e sinqertë,